mirë mbrëma të ndëruar shikues të Klan Kosovës, jeni me edicionin qëndror të lajmeve, në fillim po ju njoh me titujt kryesor. 6 persona kanë vetë të vdekur në 2 aksidente të ndara trafiku, i pari ka ndodhur në duhel të Suharekës, ku humbën jetën 5 persona, të gjithë antarë të një familje, derisa në shtime psoj një këmbësore. Operacioni për të shpëtuar 12 futbollistë ngelur në shpellën e Tajlandës veriore bashkë me trajnerin e tyre është ndërprer pak orë pas fillimit, deri më tani janë nxjerr 4 të rinj. Një kryq i madh është vendosur në një shkëmb të lartë midis Veçanit dhe Mitrovicës, jo larg Kalas, bëhet fjalë për shenjën e lartë 4.6 metra dhe 3.1 metër të gjerë. Shqiptarët po e konsiderojnë si provokim. Kryeministri Ramush Haradinaj ka udhëtuar për në Londër, atje bashkë me 5 drejtuesit të qeverisë së vendeve të Ballkanit Perëndimor, nesër do të jetë mysafir në të qeverisë britanike si nikoqire samitit 5 për rajonin. Në Runik të Skënderajt u dha shfaqja shkreptima e artistit të njohur botror me priardhje nga ky fshat, Petrit Halilaj. Shfaqja u dha në objektin e shkatruar të ish shtëpisë së kulturës dhe u pëlqye nga të pranishmit. Çünkü ben onu becerememişim. Osmanlı'dan bizlere yaptıklarının intikamını almak, yeniden yaşamak ister misin? Art Motion, tjetër nivel. Ngjarje të rënda kanë përshkruar 24 orët e fundit në vend dhe jashtë ti, derisa aksidentet të ndryshme ju morën jetën shumë njerëzve. Edicionin po e nisi me lajmin për aksidentin tragjik që ndodhin mesdit në rrugën Suharek-Duhël, aty vdiqën 5 antarë të një familje. 5 personat që gjendëshin në këtë makinë nuk jetojnë më, që të gjithë mbetën të vdekur, kur aksidentalisht u përplasën me këtë autobus që po lëviste në kursin e tij këtu në Duhël të Suharekës, si shkak po dyshohet të jenë ngasje pakujdesshme. Policia rreth orës 13:23 minuta ka marrë një informacion se pikërisht në këtë vendin i cili quhet Biroq ka ndodhur një aksident i trafikut. Me njerë një sitë relevante ka ndalë në vendin e ngjarjes dhe është konstatuar se kemi të bëjmë me një aksident të rëndë ku janë të përfshirë një automjet udhëtar dhe një autobus. Si pasojë e këtij aksidenti ka ardhur kur shoferi ka humbë kontrollin mbi automjetin, si pasojë e kushteve atmosferike dhe është ndesh drejt për së drejti me autobusin. Në vendin e ngjarjes dolin të gjitha njësit e nevojshme të emergjencave. Policia po merret me rrethanat e aksidentit, ndërsa mjekësia ligjore me trupat që ndëruan jetë në vendin e ngjarjes. Nga hetimet e para, thuhet që janë familjar, janë nga regioni Prizrenit, nga fshati Sopi i komunës Suharekët. Kemi të bëjmë me bashkëshort, nëna dhe dy fëmijë. Ndërko në vendin e ngjarjes dolin edhe të afërmit të të vdekurve, për të cilët ky ishte një moment shumë i rënd. Më pas, trupat e pajet u larguan nga vendi i ngjarjes. Pas ekzaminimit të policisë dhe forenzikës, trupat e pajet u larguan nga rruga me ambulancë, ndërsa tani po largohen edhe makinat. Rahim Salihu nga kompania Brest Tours, që u përfshi në aksident, tha se e tëra ndodhi kur makina i doli përpara autobusit. Ndërko askush nga udhëtarët e as nga stafi kompanisë nuk ka pësuar lëndime. Kryetari i komunës Suharekës Bali Muharremaj ka shpallë të hënën ditëzije në shenjë nderimi për viktimat e këtij aksidenti. Një grua 43 vjeçare vdiq në spitalin e Prishtinës pas plagëve që mori rreth orës 14:40 në hyrje të shtimes. Ajo si këmbësore u godit nga një veturë në lëvizje. Trupi i viktimës me urdhër të prokurorit të shtetit është dërguar për obduksion, ndërsa ngasësja e veturës është ndaluar për 48 orë. E dhimbje pati sot edhe në Xhërcë të Rahovecit, atje u varros 23 vjeçari që vdiq nga goditja e rrufesë. Që nga muaj i shkurt po punonin për ndërtimin e kësaj shtëpie në fshatin Nivokaz të Gjakovës. Por paraditja së shtunës doli të jetë fatale për njërin nga punëtorët të kompanisë Vëllëzrit Kabashi. 23 vjeçari Shpëtim Kabashi nga Xhërca e Rahovecit derisa po mbushte pllakën e katërt të shtëpisë me beton, u godit nga rrufeja bashkë me nipin e tij Shkëlzenin dhe të dy ran nga kjo lartësi në tokë. Si pasojë e plagëve të marra, Shpëtimi vdiq, ndërsa kushëriri i tij është jashtë rrezikut për jetë. Pa prit mas, ka godit një rrufe ku kanë qenë shumë vetë aty, po në fatë keq Shpëtimin e kanë
ka vdek, ka ndrujet, kurse një një tjetër shkelzen, Rostemi është në spital Prishtin, aja është në gjendën stabile, mirë. Gjaferi që është pronari kompanisë, thot se asnjëherë nuk u ka ndodhur diçka e tillë, e për djalin e agjës, thot se do ta marrë shumë malli. Shumë mirë, shumë punëtor, shumë të familjes. Trupi shpëtimit u varros të dielën në varrezat e fshatit Xërz, derisa ky ishte moment shumë i rënd për familjarët dhe miqët e tij. Ishte një djalë shumë i besueshëm. Asnjëherë nuk ka qenë që të shohësh të dhënum ose të refuzoj diçka. Fati i diçka. Ndërkohë në fshatin ku shpëtimi humbi jetën, banorët thonë se moti ishte i vështirë para ditën e së shtunës. E kom pa vetim, ma ka zritë shpijen krejt, ma sa nërë së bo, jë sekundë, e kom një atë mërmërin, jë të krisë me shkada, u le thashtë se më rëzuja pia. Vdekje në shpëtimin nga Rufeja e ka konfirmuar edhe zëdhën si policisë për rajonin e Gjakovës, Kris Gjoka. E një grua ka humbjetën në kanjonin e Matkës në periferit Shkupit, si pas policisë Macedonase, rasti ka ndodhë dje pas dite, kur të shmëndira ishte afruar lumit treska për të larduar, mirë po ka rëshqit në uj, ku ujrat e shpejta e kanë hedhë në Matkë. Trupin e gruas që ishte 7 zën e kanë nxjerr disa persona, por ishte vonë të shpëtohet jeta saj. E me fat, ishin 21 emigrant që u shpëtuan nga një ushtarake shqiptare Butrinti në detin e Gje. Ministria Mbrojtjes bëri me dije se emigrantët ishin nisë nga brigjet e Qeshmës në Turqi me destinacion në ishullin Kios në Greqi. Emigrantët u transferuan më pas në anijen Frontex. Në gomunën që rezikon të mbytjen, mes 21 emigrantëve ishin 10 fëmi dhe 7 gra, dypri cilave 7 zëna. Anija Butrinti patrullon në detin e Gje në kuadër të operacionit të NATO-s. Ndërkohë, bota po përcjell me interesim operacionin për të shpëtuar 12 futbollistët e ngelur në shpellën e Tajlandës veriore bashkë me trajnerin e tyre. Është ndërprerë përkohësisht, gjatë ditës u nxorën 4 prej tyre për aksionet që po kryhet nga 13 zhytës të huaj dhe 5 nga marina tajlandeze, u ndërprerë në orët e mbrëmjes për të filluar gjatë ditës së nesërme. Por ekipet e shpëtimit në Japoni e patën të pa mundur të shpëtojnë të paktën 60 jetë njerëzish që pësuan nga përmbytjet dhe rëshqitjet e dheut, kjo krahas dhjetrat të tjerve që konsiderohen të zhdukur. Shumica viktimave janë regjistruar në prefekturën e Hiroshimës, e cila është godit rënd nga shirat rëmbyëshëm që prejt ejntës. Qindra shtëpi janë dëmtuar, rreth 1.5 milion njerëz janë urdhruar të braktisin shtëpit të tyre, ndërsa dy fishi i tyre janë këshilluar të largohen. Autoritetet thonë se me të gjitha gjasat, kjo do të jetë fatkeqësia më e rëndë nga moti që ka parë ndonjëherë Japonia në dekadat të tëra. Do të themi tani në vend, do të flasim për çështje më pak të dhimbshme, ani se në tokë ka tensione dhe provokime politike. Si të tillë, shqiptarët e Mitrovicës po e konsiderojnë vendosjen nga serbët të një kryqi gjigant në një pikë të lartë të vendit. Deri tash ishin vetëm flamuri dhe ky kryqi vizatuar në gurë. Por tani e tutje në këtë shkëmb të lartë në afërsi të kalasës veçanit, u vendos kryqi metalik. Vendosja e simbolit ortodoks prej 4.6 metra lartësi dhe 3.1 metrë gjërsi u bën pas ditën e së shtunës me rituale fetare të kryera nga peshkopi i kishës ortodokse sërbe për Rashkën dhe Prizrenin Teodosje. Ai tha se kryqi duhet të jetë para lajmrim që të ruhet toka e shenjtë të Kosovës dhe Metohisë, të cilën sipas tij sërbët nuk e kanë bler, por që e kanë trashëguar nga shenjtorët e tyre. Andaj e kanë për detyrim që ta ruajnë dhe ta trashëgojnë për brezat e ardhshëm. Shqiptarët që jetojnë në afërsi të kësaj zone pohojnë se ka pasur edhe të shtëna festive nga serbët. Po për dikë, kjo është përditshmëri. Krizma ka pasur, po që ka mëru, këto krizma ka gjithë, bam, bum, bam, bum, jena mësu më të. Por Gjafer Rama dhe banorët e tjerë të vjetër në krojnë e Vitakut, mohojnë të këndë gjuar për egzistimin e ndonjë kishe në vendin ku vendos kryqi, gjë që u tha nga klerikët ortodoks. Kom 72 vjetë,
Mojnë menë që 60 vjetë, s'ka pas kishkur. Në qasaj djena janë, jenë ordhë, kretë Mitrovica ordhë, shkollat i kanë qitë në zveçan të voglë, shkollat e mes me gjithë jenë dorë shëtiti atje. Mirë për si pas historianit Mitrovicas Bektesh Vidishiqi, besohet të ketë egzistuar diçka e tilë rreth vitit 1318. Jenë bërë eksperitet e shumëta, nga Beogradi dhe tjera që të përcaktohet të gjendin gjurëm të asaj kishë. Dytre ekspedite kanë rezultuar si pas sukses. Vidishiq me gjithat vlerëson se e gjithë situata e krijuar është me prapavi politike. Slavët apo sërbë që po aludojnë në kryqë e tjetë e tjerë, janë jo ma pak se 800 vjetë matë vonshëm në krishtrim se sarë shqiptarët. Ata krishtimin e kanë marë mas 800 vjetë edhe kanë marë nga shqiptarët. E vendosje në një kryqit të tilë me këto përmasa, për e shesi provokim edhe një profesor nga këj qytet. Provokim është edhe kryqit dhe endur pas luftës me njëherë edhe flamuj që vazhdimisht edhe të mlenjë kështu në përmasa jotë zakonshme që valojnë andej. Kryqi i ri ngritet pas vendosjes së flamurit të madh mbi Kala, si dhe ndërtimit të kishës së Shën Dimitrit, që të gjitha këto objekte që nga shqiptarët në jug konsiderohen si provokim. E shqiptarët e zonës së anës së Malit në Mal të Zi penguan sot paradite fizikisht rrugtimin e një kleriku tjetër serb për në Kalan e Shasit. E gjithë kjo ndodhi pasi mitropoliti i kishës ortodokse serbe Amfilohije me numër të madh ndjekësish të tij me automjete tentuan të deportojnë në mes të një gardi fizik të banorëve. Në pamundësi të ecjes, automjetet u ndalën dhe për një kohë të gjatë pati diskutime në mes të Amfilohijes dhe banorëve. Por policia lokale është bllokoi rrugën për të kaluar ndjekësit e kishës dhe u bllokua kalimi banorëve vendas për në lokalitetin arkeologjik. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka tërhequr vërejtjen sot se kundërshtarët e tij politik, të cilët po e kundërshtojnë referendumin për Kosovën, po rënojnë një shans për të fituar më shumë se sa ka Serbia sot. A u ka thënë gazetarëve se me Kosovën po merret në baza ditore dhe se brenda ditës i lexon 500 deri në 600 faqe të dokumenteve, qofshin ato sekrete ose publike, dhe se para popullit do dalë me një propozim kur të dihet se cili është maksimumi që mund të fitoj. E kryeministri Ramush Haradinaj ka vizituar edhe njëherë kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, por mbrëm arsye e vizitës ka qenë qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës kërshi i fazës së fundit të dialogut Kosovë-Serbi. Këtë ka konfirmuar vetë Nikoqiri Mustafa me një postim në Facebook. A i tha ta këtë qartësuar qëndrimin se Lidhja Demokratike Kosovës është unike në qështjet madhore si qështë edhe pozicionimi saj lidur me fazën përfundimtare të dialogut me Serbinë. Ndërkohë, Haradinaj po e pason Mustafën në serit e një forumi që synon integrimin e rajonit në bashkimin evropian. Kryeministri do tjetë nesër pjesë e samitit të Londrës. Ramush Haradinaj do të gjendet sërish midis homologëve të tij nga rajoni. Kryeministri kosovar bashkë me 5 drejtuesit e qeverive të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të hënën do të jenë mysafir të qeverisë ballkanike si nikoqire samitit të 5 në kuadër të procesit të Berlinit. Fokusi i pjesëmarrjes së delegacionit nga Prishtina sipas koordinatorit nacional për reforma shtetërore Besnik Tahiri do të jetë prezantimi i arritjeve në disa fusha. Të promovojmë barabarsin e Kosovës me gjitha vendet ballkanike, të argumentojmë rezultatet e punës që i kemi kryesisht në sëndym të ligjit, në politikat të zhvillimore dhe të prezentojmë projektet para i BRD-s. Ky është optimist se pala kosovare nga atje nuk do të vijë duar thatë. E para do të thotë që në këtë samit kemi një përfasim të barabartë me gjithë politikisht. Dy të tregojmë tregimin tonë të Kosovës, fatkesisht tregimin tonë për e bëjnë tjertë, ka suksese dhe ka elementit që japin pesh fuqisë të Kosovës në Ballkanin Perëndimor, dhe e treta shumë e rëndësishme është që të flasim për zhvillim ekonomik. Si pas agendës së qeverisë britanike, fushat kyçe do të jenë bashkëpunimi ekonomik i këtyre vendeve, ai në fushën e sigurisë dhe sundimit të rendit e ligjit, si dhe te kalimi mos pajtimeve lidhur me konfliktet e viteve të 90-ta.
Pjesëmarrës krahas drejtuesve të Bashkimit Evropian, pritet të jenë edhe përfaqësues të Austrisë, Kroacisë, Francës, Gjermanisë, Italisë, Slovenisë dhe Bullgarisë. Ministri i Industrisë dhe Tregtisë Bajram Hasani ka qëndruar në Bruksel, aty ai raportoi para bordit të Këshillit Rajonal për Bashkëpunim për arritjet e qeverisë së Kosovës në drejtim të realizimit të objektivave të strategjisë për Evropën Juglindore. Në një intervistë për Kosova Press, ai ka pohuar se në raportin e prezantuar në RQ, Kosova renditet pozitivisht për dallim nga 5 vende tjera të Ballkanit Perëndimor në disa shtylla. Ndërto, ai përmendi edhe potencialin për zhvillim sidomos për shkak të popullatës së re, pasi mesatarja mendohet të jetë 27 vjeç. Dhe sipas tij ka progres mjaft edhe në gjenerimin e vendeve të reja të punës, pasi tha se janë krijuar 85,000 sosh. Do të ndrojmë tani temë dhe do të flasim për lodrat e fëmijëve, të cilat pas që i argëtojnë ata, mund edhe t'i rrezikojnë. Kjo pasi kimikatet që përmbajnë ato mund të shkaktojnë dëme shëndetësore tek ta. E për këtë arsye, Instituti i Shëndetit Publik po kërkon që të ketë kontrolla dhe analiza sistematike për to. U dedikohen fëmijëve. Por lodrat në tregun kosovar mund të jenë edhe të rrezikshme për ta. Kjo për shkak të formës, por edhe përmbajtjes kimike të tyre. Një frikë të tillë kanë edhe në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, zyrtarët e së cilës thonë se derisa nuk ka kontrolle të vazhdueshme, ka vend për shqetësim. Janë lodrat të cilat janë të krijuara prej polivinil kloridit, që në popullatën të njohura si lodra plastike, por të cilat në vete përmbajnë shumë kontaminant kimik. Si pas Drita Zogajt, drejtoreshe qendrës e laboratorve testues në IKSHPK, kimikate që mund të lëshojnë lodrat të caktuara, mund të paraqesin rrezik të madh për të vegjlit. Mund të nëshkaktu dëme në sistem reproduktiv, edhe të vajzave, edhe djembe, pastaj mund të nëshkaktu qërbullime hormonale, pra shtu se dihet se ftalatet ndikojnë me hormonet dhe shkaktojnë atë disruptorin hormonal dhe si pasoj e kësaj ka mundësi që të vjenë edhe deri te smundja e kancerit. Prandaj Zoga i shtoi se edhe kontrollat në treg duhet të jenë sistematike. Dyshime për këtë rrezik kanë edhe në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Për këtë arsye ky dikaster ka mbledhur disa mostra për t'i dërguar për analizë jashtë vendit. Tim të kërku një laborator që ka kosto më të lirë për shkak se s'dojna me bosh shpenzime si ministri, edhe shpresojmë që brenda këtij muaji kanë më marrë edhe mostrat edhe analiza ka më dalë. Derisa në doganën e Kosovës thonë se një kontroll për lodrat veç bëhet në pikat kufitare. Sesia lodrat që hyn në Kosovë duhet të ketë certifikatën e konformitetit, pasi patë nuk mund të zhdoganohet. Këtë vit Kosova ka importuar afro 2 milion kilogram lodra, që kapin vlerën e afro 8 milion e gjysma euro. Një pjesë e madhe e tyre në vlerë prej 2.5 milion euro, vinë nga Kina. E një ministrie i ka dalë punë me mashtruesit që shesin bileta të rrejshme. Te sektori i infrastrukturës, po ka shumë ankesa nga agjencit dhe ustarët. Në Kosovë rritën por udhëtimi nga Zvicra për në vendlindje nuk ishte i lehtë për Nazmi Asharin dhe të bijën e saj. Të dyjave ju desh të qëndrojnë për 4 orë në aeroportin e Bazelit dhe më pas të shpenzojnë para shtesë pasi që biletat e tyre dolën të jenë të rreme. Biletat ato i blenë nëpërmjet internetit dhe atë në një agjenci pronaris e cilës u prezentua si shqiptar. Në ato momente unë kam takuar edhe disa njerëz atë që kanë rrok Grock e këtij njerëzit të pandershëm shqiptar, që ka marrë pare e kam takuar një grua që i kishte paguar 4.400 franga. Nazmia pon se këto nuk janë të vetme që mashtruan nga kjo kompanie rrejshme. Një grua mu ka lajmru Kosova Air, mu ka lajmru në mënyrë normale, në mënyrë jemi agencion, po mu në kemi bileta, kemi ven, gjithat normal si një kompani që, si gjithat tjera kompani që lajmruhen. Një agjenci me emrin e njëjtë gjendet në Ferizaj dhe drejtuesit e saj mohon të kenë ndonjë filial në Gjermani. Pajtim Azemi, menaxheri shitjes i tha klanit se kanë pranuar shumë ankesa nga mergimtarët për shkak të këtij mashtrimi dhe se për to kanë njoftuar policinë dhe Ministrinë e Infrastrukturës.
Në këtë të fundit, Poinsja në djeni për këtë problematik derisa dy vendet më të prekura si pas tyre janë Gjermania e Zvicra. Nga to, edhe është kërkuar ndim për ndalimin e kësaj dukurie. Ministri Lekaj në vazhdimësi që i ka takimet e rregullta me ambasadorët, me zëvendës ambasadorët ose zyrtarë tjerë të ambasadave, e ka shfaq këtë dukuri negative që po zhvillohet në vendet e tyne, e që mas shumë t'i potentuan bashkëtetarët tonë. Zena kujton se veç numrave kujdestar për të denoncuar këto raste, ministria çdo vit lanson edhe video sensibilizuese për mërgjimtarët. Si eventual, por nuk do të jetë në gjendje që t'ju kompenzoj humbjet eventuale nga mashtruesit. Ndërkohë, kainat i kanë shpeshtuar vjedhjet në xhamin e lagjes Tavnik të Mitrovicës, vetëm brenda kësaj jave u plaçketën dy herë. Në hirën e parë janë marrë 4 mikrofonët që shërbejnë për thirën e ezanit, e që së bashku kishim vlerën e rrëth 280 eurove. Derisa përsëri ata u futën të shtunën rrëth orës 3 mëngjesit dhe marrën edhe 3 mikrofon të tjerë që kishim vlerën e 90 eurove. Në këtë faltore, ku imam është Hoxha e Krem Avdiu, si pa qytetarve, hajdutët kanë kërkuar edhe për të hollat në ark, por që nuk i kanë gjetur. Si pas tyre, ata kanë mund të futen nga dritarja, sepse gjuhën brenda xhamis nuk ishte pas. Për rastin është njoftuar edhe policia, e cila po merret me rastin. Petrit Halilaj, që bëri emër në përbot, u kthye në vendlindje. Artisti zgjodhi një godinë të shkatruar në Runik për të sjellë shfaqjen e tij Shkreptima. Gjithçka po bëhet gati për shfaqjen e mbrëmjes këtu në Runik. Artdashësit janë mbledhur pas një kohe të gjatë në objektin gati të rënuar që dikur ishte shtëpia e kulturës. E autori shfaqjes Shkreptima është një artist i lindur këto, por që emër bëri gjithandaj në përbot. Këtëherë nuk është që na përbojmë ekspozitët dhe përbojmë ose një koncert në jashtë Kosovës, edhe po jemi sukses shumë atje, jena mundu me u këthy edhe me bo diqka për Kosovën, për Runikun këtë rast, edhe t'u koncentru dhe t'u menu bashkë për këtë vend. Shfaqja e Petrit Halilajt mblodhi shumë njerëz për të parë performancën e kombinuar me këngë e balet. E artistëve që morën pjesë në projekt ju pëlqeu fort ideja e gjallërimit të këtij vendi. Edhe këtu dikur ka pas aktor, ka pas balltar, ka pas artist. Ky është edhe vend arkeologjik, këtu është zbuluar ukarina. Kanë ato vështirësi teknike, fizike, po praktikohen çato që kemi pas me i bo. Si më thanë provat, kur i kemi praktiku këto, jemi përshtat me aftësirën edhe ka qenë shumë. Shfaqja sipas Halilaj flet për një djalë që tenton të ndryshojë vendin dhe rrethanat e tij, e po ashtu rrëfen për historikun e fshatit. Për të ndjekur këtë paraqitje artistike krahas shikuesve e ndjekësve të kulturës, erdhen edhe figura politike e drejtues të institucioneve, si puna e kryetarit të Skënderajt, komunat të cilët e vendimoi projektin në forma të ndryshme. Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës ka pak materiale nga lufta e viteve 1998-1999. Në këtë institucion kam pranuar dokumente veç nga shtabi i UÇK-s në Likovc, përderisa ka material që gjendet aty, ende nuk është selektuar. Kryeshefi Ekzekutiv i Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, Ramanaj, në një intervistë për Ekonomia Online, tha se kanë mungesë të materialeve nga lufta e fundit në Kosovë. A kërkoj më shumë për kushtem nga institucionet përgjegjëse për të grumbulluar dhe mbrojtur dëshmitë dhe materialet nga lufta e fundit. Të nevojshme, Manaj po e sheh dështimin e hapësirave, por edhe digitalizimin e të gjithë sistemit të arkivave të vendit, në mënyrë që ruajtja dhe gjetja e dokumentacionit të jetë e qasshme edhe për qytetarët. Nga nesër shpallet konkursi për pranimin e studentëve të ri në të gjitha universitetet publike të vendit. Ministria e Arsimit ka miratuar propozimet e universiteteve publike për numrin e studentëve të rinj që do të pranohen në vitin e ri akademik 2018-2019. Sipas tyre, universiteti më i madh në vend, Hasan Prishtina, do të pranojë rreth 8500 studentë në nivelin bachelor.
Nga nesër, Universiteti Hasan Prishtina do tjetë një koqyr edhe i mbi 300 studentve nga vendi, rajoni dhe botat, të cilët do të marim pjesë në edicionin 18 të Universitetit Veror ndërkomtar. Në këtë edicion janë përzgjedh 15 kurse, derisa studentët do të mund vjojnë vetëm një prej tyre, pastaj në fund do të marim një notë dhe 4 kredi, të cilat pastaj do të mund t'i transferojnë në universitetet në të cilat vjojnë mësimet. Drejtoresha e Universitetit Veror Lumnie Bajrami tha Kosova Presit se studentët do të kenë edhe punëtorit ndryshme gjatë 2 javëve sa do të mbahet Universiteti Veror. Do të ndrojmë temë, banorët e Stanovcit të Vushtris e ka një telash. Atje kanalizimi ka blokuar një nënkalim të rëndësishëm për ta. Vendosja kësaj palete druri në vend të kapakut të pusetes nuk po e largon rrezikun për banorët e fshatit Lumi Madh dhe Stanovc në Vushtri. Rrezikojnë fëmijët tonë, krejt, rrezikojnë edhe veturat mundën të katë krejnë këtu në këtes me romen ere. Mjafton një shi i madh që nga aty të dali në sipërfaqe ujrat e zeza. Ky problem në këtë lokalitet u shfaq tash e një vit. Blokimi i rjetit të kanalizimit diku bëri që ujrat e zeza në vend që të derdhe në lumin e lapit ta vërshojnë këtë nënkalim që përdoret nga disa lagje. Ka qenë njëre mbyllun shakta të poshtë të reka, prej atyt s'ka mujtë me depërtu në për kanalizim edhe ka dalen në këtë shaktën të nalt, ka dalë mirë rrugë. Problemi njëjtë është edhe me një puse tjetër në afërsi ku fekalet nuk po përfundojnë në kanalin e vetë, por derdhe në përrojnë afër vendbanimeve duke bërë që aty të kundërmojnë nga erërat. Se e kanë evitue, për mos me dalë mi tokë, po e kanë shpërty turbinën edhe kanë gju drejt në rikë. Banorët thonë se u ankuan sa e sa herë në komunë, por asgjë nuk u ndërmarë. Jena ankuan në komunë, jeni ankesë po tri ankesa, por se në leshpin dhja mi ka qitë për brengen e këtina shaktit të që ke. Klan Kosova kontaktoj drejtorin e shërbimeve publike në Vushtrisë Dat Rashica, i cili i tha televizionit se gjatë javës ka qenë në teren dhe popunohet që kanalizimi në këtë pjesë të zhblokohet. Dalim në arenën ndërkombëtare. Tifozët braziliane kanë sulmuar në mënyrë të organizuar me vezë autobusin e ekipit kombëtar pas kthimit nga Rusia. Kjo pasi Brazili dëshproi edhe në këtë botëror duke u eliminuar në çerek finale. Përkundër potencialit të ekipit dhe pritshmërive të mëdha, ata u mposhtën nga Belgjika në këtë fazë. E për tifozët brazilian, eliminimi ka qenë shumë i rëndë. Ata e kanë sulmuar në mënyrë të organizuar me vezë, por edhe me gjysende të forta. Në njëherë, intervistat më serioze mund të shkojnë në mënyrën më jo serioze. Kjo i ndodhi studiuesit politik Jerzy Targalski, derisa po përpiqej të shpjegonte për një televizion holandez tensionet në Poloni. Intervista mbeti në hije, kur matja e studiuesit vendosi të hipën ati mbi qafë, duke kërkuar që të luaj me të. Të shojmë për pak sekunda pamjet. In every key position of the state, the representative of the ancient communist secret services are present, it means that our country... I kujtojmë dy nga titujt kryesor. 6 persona kanë mbetë vdekur në 2 aksidente të ndara. Trafiku i pari ka ndodhur në Duhël të Suharekës, ku humbën jetën 5 persona, të gjithë anëtarë të një familje, derisa në shtime psoi një këmbësore. Një kryq i madh është vendosur në një shkëm të lartë midis veçanit dhe Mitrovicës jo larg Kalas. Bëhet fjalë për shenjën e lartë 4.6 metra dhe 3.1 metër të gjerë. Shqiptarët po e konsiderojnë si provokim. Të nderuar shikues, po e përmbyllim këtu këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.